Kryebashkiaku i Kamzës Rakib Suli nuk u paraqit këtë të mërkur para prokurorit të SPAG për të marrë në pyetje në lidhje me kallëzim të bërë ndaj tij. Shkak mësohet këtë njoftimi me vonesë nga ana e policisë për kryebashkiakun. Për këtë arsye, seansa e marrjes në pyetje u caktua e hënë 6 nëntorit në orën 11. Suli është kallëzuar nga disa banorë të Kamzës për disa raste të abuzimeve me kompensimet e fondit të rindërtimit. Kallëzimi referohet raportit të KLSH-s pas kontrollit në këtë bashki dhe është regjistruar për ushtrim ndikimi të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, shpërdorimin detyrës, shkelje barazisë së pesëmarrëve në tender apo ankande publike dhe korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Deri më tani në SPAK janë marrë në pyetje 5 banorë që pretendojnë se ndaj tyre është bërë shkelje.